Është shumë domethënës për mua fakti që ne nisim të 6-in vit në rubrikën Ka një mesazh për ty. Rubrikë e cila është rritur vit pas viti dhe kërkesat tuaja janë shqyrtuar të gjitha me shumë imtësi dhe në momentin që kanë plotësuar të gjithë kriteret tona, atëherë çdo dëshira juaj ka qenë një mision për ne. Dhe në këtë mision ne nuk kemi qenë asnjëherë vetëm. Ndaj sot do ta fillojmë Ka një mesazh për ty. Për herë të parë me të kundërtën e asaj që ne nisim gjithmonë, me personazhin që është i ftuar. Kush e ka thritur? Por, së parë të shojmë se kush është. Ndjekim insertin. Përshëndetje zonja Eni, si e? Përshëndetje. Si kalon? Mirë, si keni qenë juve? Mirë, si shkojnë punët? Mirë. Surprizë. Surprizë, pra, surprizë. Shumë e veçantë, shumë e veçantë. Besoj ka qenë një rikthim i fuqishëm në punë apo jo? Po, besoj që do të jetë i tillë. Un kam 3 javë që kam filluar, njerëzit sigurisht mëzi e kanë pritur. Në 3 javë munguam në fakt, po megjithatë duket që ka qenë shumë. Më vjen mirë. Atëherë të dalë direkt në temë? Po. E di që mund të duket pak habi sepse jemi brenda të njëjtës familje. Po, sigurisht. Por ka një mesazh për ty. Kjo është surprizë për ty. Patjetër. A kjo që ka vërtet surprizë. Mos ju prisja fare, po megjithatë. E dashur mos u çudit, ne jemi vërtet një familje pa të fsheta, por puna na dikton edhe ndonjë të papritur. Të dielën a do mund të vije më herët në klan, ka një mesazh për ty. Dhe të lutem, mos insisto se nuk të tregoj dot asgjë më parë. Arditi. Kur thot Arditi, kështu që unë do të jem patjetër. Sigurisht që më befasoni pak, nuk mund ta marr dot me mend kush mund të jetë, por megjithatë, ju falenderoj. Patjetër që do jem të dielën. Faleminderit. Më lejoni ta ftoj. Zonja Eni Çobani. Përshëndetje. Mirë se vje, zonja. E provova dhe këta. Ndryshuam orash, Përshëndetje. Mirë se vje. Një suksese, se... Me këmë të mbarë në që. Me këmë të djathë tjura, këshu që... Brekulli. Ne në kanë ardhur disa herë kërkesa, për të ardhur në programin tonë. Dhe 99% e tyre kanë qënë për falenderim, për mirënjohje, për ndihmën që i ke dhënë, por ndonjëherë kur bëhet kjo mirënjohje, falenderim në publik, unë e di që edhe nuk e ke shumë qef, kështu që në atë emisionin tonë, kështu që eksakt. Por këtë rast nuk mund të refuzonim. Është dikush që ka nevojë për ty. Dhe ne jemi gjithmonë gatshëm ti e di. Domethënë që kush ka nevojë ne i përgjigjemi më njëherë. Megjithatë unë jam prapë shumë emocionuar, sepse emocioni është emocion, si do të jetë, që kur më erdhën faktikisht e nea me grupin, por edhe tani që jam këtu, e njëta studio është në fakt që bëjmë edhe programin tonë, po unë kam një emocion ndryshe. Zonja ka bërë kërkesën për ju, që t'jeni këtu, por ajo nuk e di që ju do t'jeni që në fillim dhe do t'a digjoni në rëfimin e saj, dhe më pas do të ndodhi ajo që do të ndodhi. Kënaqësi. Urdhëroni, vendi është për ju. Është shumë e vështirë të dëgjosh rrëfimin e një nëne e cila thot, më kanë rrëmbyer djalin. Kjo është historia që do të na tregoj Gita. Mirë se vjen. Mirë se qita, së vjerëti. Ja dhe përshëndetja bashkohore, urdhëroni, urdhëroni. E dashur, le të dëgjojmë se pse na ka ardhur sot në studio. Urime për emisionin. Faleminderit. Ju ndiqo vazhdimisht. Jam Gita, jam nga Fentari, rreth i Shkodër. Kam martuar për djalin tim, Aristidin. Jeton me xhaxhan e vet edhe me nusën e ars. Femija ime ka qenë shumë e lumtur.
deri në vitin 91. Në shtator të 91-shit. Çfarë ndodhi në atë vit? Në shtator të 91-shit i bëhet i dasëm te axha jem. Te e dasëm kishin njoft. Edhe kishin thanë, shku në shtëpi, thanë nesti që kena pa një vajzë, me shku mi e pa, mi e njoft, ma mirë ti, si me thanë. Kush është nesti? Bashkëshorti që unë pata. Pastaj nesti erdi, më takoj fillë të shtëpia me burrin e motrës teme, më takoj folme, vizitume. Të pëlqeu nesti që në fillim? Po, shumë i mirë, zoti, erdit ishte shumë njeri i mirë ishte. Edhe babai im pyeti për këtë familjen, pyeti edhe për nestin, i thonë s'ka kund djalë më të mirë. U fijuam për nestin edhe deri... Sa vjeç ishe ti kur u fejove? Isha 18 vjeçe. Na i vej vjetë e gjysë të fijuam, u martu me 93-shin. Vitin në korrekt 93-shin. Në atë familje, zotë erdit kur shkova, unë gjeta dy prind të nestit. Edhe Agjen e djalitëm, agjen, vlajnë e nestit, dhe dy fmi që kishte vlajnë e nestit. Si shkoj e ti me ata? Vajta i zote ardhet jeta, nestin e kishte policë me nërhimin e shpejt në Shkoder, Shkoder të në fund për dit, na u mërshna me bojësi, me blektori, familje e mirë, zote ardhet, punëtore, tana po kësho, shumë tezër, si me thanë kësho. Nuk gudzosh në zotë i ardit me folë me askenas, me së nuk që adjunë se si. Kur ishë onë me nesin, si kaloshë onë fliqe me zithkend, po kurse ishë, kur ishë me këtë konaten, nuk fliqe, nëse nuk naleshe, nuk nalete, kush. Por, konati filloj mas me folë edhe me mu. Edhe mas me mu. I hire, dy, i thoshe, si kënje, nuk më thejtë e përzize. I thoshe au lollës, më thete përzize. Por në fillim ti, kishe komunikim me të? Po kishe, zotë i ardhet, kishe. Po pas ta i qëfar ndodhi? Po nuk e mësova arsyn asë dhe një hira. Akoma dhe sot nuk e di? Ja, nuk e di arsyn, pra. Nesti asë një asë dhe, i thot, e kap të jatin, i thot, unë i thot, të jatit nuk habuk ma me lanë tem. Në tregojnë arsyn, për qka nuk i fletë grusë dhe me. Kështë që nuk e nda, në i zaj i jati për me nda. Vashdu më jetën, zotë i ardhet prep, një ashtu. Na lindi djali, mas i vitit i gjysë, ishte dita ma bukur e lumë të rejetës sëme, zotë i ardhet. Edhe u gëzume shumë, edhe nesti pa tjetër, u gëzume të ana. Edhe vazhdo më prep jetën, zotë e ardhet, po nuk ashtë se ishna, me nesin isha shumë e lumëtër, zotë e ardhet, po me këtë familje nësë dhe një hera, nuk unë njeva të aman së në ishe mirëzë. Cili ishte momenti që nesti vendosi të emigronte? Po, ma nëjna në visitën me dashoka të i thotë që pashkojmë se kishte halë, zotë e ardhet, disi mu largu i fije, me në marrë dhe mu e djalin edhe mu largu. Iku nesti në Itali. Në cili në shtetë? Na i titet mu i zotë ardhita atje, punoj, se ka kënë shumë fëntore, shumë i regullte, punoj bëllë. Po ti pëse nuk vajte një Itali bashkë me nesë? Po i ku i hërky për me pa, se si apë una, se si... Dhe nuk u sistemua atje? Ja, me zanë e vend atje. Djali jem bëhet me temperatur, aqa i djalitem, i thëtë shohë se si bane gade Aristidin, edhe me e qunë Shkoder, me e qunë Shkoder për vizit. Atë... Unë djallin atë në kratë, si kur ishte me temperaturë të i kja, ma ka pa janë kunata prej krahit, të i cja djalli, edhe për me shku me e vizitu në Shkoder, zotë i ardhet, se ishin, si me ta thonë ty njerë, si ishe gru e pa burën, nuk më ishe me dalë për jashta. U këthy e nesti? U këthy e nesti nga Italia, punë e shumë, tanë pare tja dherë zotë e tjatit, edhe dulajt, sa të dy ata kishin kuleta, a kësë kishte asë i gjanë. Edhe vazhdu me prep jetën, zotë i ardhet këto. Kena pas një drinja të afer shpijet, aty gjushin tanë zona me tanë drejtën peshkë. Aty dalin ta kushri të vetë katërt, kushri, i thojnë, pëse na prishtin të cilë, pëse gjuni, pëse bani, ujë që real nuk ishte i askujt. Bajnë fjallat të, ishte natën. Edhe në nesëme, zotë i ardhet,
Nesi qahet për me shqit peshkon në nadje, për me shku shkoder, kurse kë kunati për me shqit cumshtin. I zanë pritën, zote, ardit, kër këthehen nga shkoda, i zanë pritën, nestit, të dëve, edhe reziku i ti kjo ishte me matër, edhe onë se lëshosh na lopt për ditën e nadë, për me qute ara, për ndodhe edhe onë atë. Onë e pava rrugën, se nuk e pava nestin kërkon, po sa ka marë këthesën onë, shumë pak kalova, edhe e lanën me disë rrugë, zotë, ja ditë. E vranë. E vranë. Kam pa një të merë më sytë e mi. Një të merë. Tesh, kë metë, nuk e kapi shteti këtë i vravinestin, meti i mshehu në për familje, shënë në për njerës. Edhe aty i kanë thanë, po si marë të bani dora me vratë të farë djallit, marë të vratë të zotë. Si të bani dora me vratë djallit. Jo, i ka thanë, nuk kam dalë me vëra listin, kam dalë me vëra tjetërin, kunati. Ka thanë, vete e ka dekleru me gojën e vetej. Po e morë me vesh në mazdi sa viteve, në fakt. Ti mbete vetëm e djali? Po, vetëm. Sa vjeqë ishe ti? Unë isha vetëm 21 vjeqë, kur vdis nisti. Qëfar ndodhi më pas? Me pas, së të jardit, unë i ka prej asaj familje, se nuk unë iva absolutisht asë dhe njëherë mirë me atë. I këti vetë, apo të tha familja më mirë shko në familjen e prindëve të të? Së të jardit, vetëm njëtë natë, e kam nëzju ku natin temë, për hirtë partë të më folë në rrimaj, në rrimaj, në rrimaj. Nuk kam nëjë, së të jardit, se ma këshin prun shpirë të njëto. Edhe mu, edhe djalit vetë. Nuk kam nëjë, së të jardit, jam largu nga e shpi, se nuk ishe absolutisht një ditë lungë të në për ata tri vite. Shkove të këprindrit e tu? U këtheva të prindë të mi. Aty i thamë babës temë që unë djalin aty nuk e qëjma, du me rritë këto, si me thamë, se djali vazhdoj këto prep të familje jeme, vazhdoj me mu djali. Sa vjeqë ishte djali? Djali një vitit e gjysë të kërë disë nisti. Vazhdu me mandinën prep djali rritë me mu, mirë bëllë, edhe i thamë babës temë nuk e lanë me asho. Më thëtë baba jemë gjitë thëtë rejë qëtë thëtë, se nuk ashtu i ranë nërmën thëtë kuj thëtë për djali, se ata kishin halë dhe problemet tjera. Ata u futën në procesin e gjakmarjes, apo jo? Po, zëtë e rëtë e morë, në dhe hakon më rafën. Ndërko, gjatë kësaj kohë ti ishe me djalin të këpërindrit e tu? Po, ishe me djalin, po, po. Edhe i kërkojnë babës të më firmen, e në alëshu i firmë, gjitën të shpemari ma vonë. Baba e me besim të plotë të kë, me besim të plotë, i alëshën atë firmë, edhe ma marrin djalin. Më trego pak për ditën që ta morën djalin. E morën apo e qoj baba e ytë? Më thëtë mu baba e më gjitë, thëtë i ka marrë mali, thëtë ata agjën e gjyshin, kështu që dohet me që u djalin. I thamë onë, pa vijë dhe onë, i thamë, me ty. Jo, thëtë, nuk jetu i arthës për arsy se onë, thëtë, pa që i djalin, thëtë, pa kryda gjanat mi janë shkoder, kur të këthehe, pa marë djalin e biprep. Iku djali me babën tem, edhe diqa isha si e stresu me si diqka mni të zemra. Kështu që djali nuk erdi ma, nuk u këthu ma këto. Edhe baba jemë thët ishto, thët se nuk ishin dhe me probleme këto, këta me iten me probleme. Prej halit, prej gjakot që ishin, iko, ju do të mjelë shukësime. Gita, në momentin që baba ju të këthu e pat djali në shpi, po pat djali. Qëfar i the? I thash, po si, i thash kështu. Po më thë, janë njësë për me ikë, ja shtetit. Ka kënë një të meri me zotë e ardit për mu. Edhe kam nëj, s'kam ditë gjanë për vedi, për një imunë së ku jam. Kam thanë ma, nuk më cëjmë të shma drita djelit, kërë më ka ikë dhe djali. Vazhdu në disa vite, ma dzore edhe disa vite, në telefon, si me thanë, këmë një kuja, mas dy vjetëve që mi ku djali, të izja jemë më prezentan me një njëri, për mu martu, si me thanë. E kishte dy fëmijë,
ishte i divorcu. Vazhdu me jetën, vazhdu va jetova nja dy vite me ta, me këtë, edhe me fëmin e ti. Atër thote, kishte letrat për me shku në Greci, pashkaj thote, për ndaj thot pa kohë atje. Shëtë që së këthuj ma, zotë, jardet, asë me dit, a ka familje, a ka fëmi, a ka... Fare. Absolutisht. Tani që atëre ti mbete vetëm? Ndova, ndova dhe jetova u këtheva të familja jeme. Nuk jam martuar? Ja, nuk jam martuar. Deri në sa vjeç ishte Aristidi kur ka folur me ty në telefon? Deri në 2005. Sa vjeç ishte Aristidi atë? 10 vjeç. 10 vjeç. 10 vjeç. Pastaj? Pastaj unë nërprej, zotë, jardit e telefon. A i të thoshte mami në telefon? Po, mami më thoshte, e fliqe me te, i thoshte du shumë Aristidi, i zemra mamit, shpirti mamit. Edhe i thoshe ma se harë mami, nuk të harovi, thotë, unë ty kur. Nuk të harovi kur. Shkon o gjajem për me taku këtë familjen e djalitem. Ishin ftof, doshin me më largusi, me thanë. Prep, mas disa kosh, shkon një djalogjët i jemi. I thotë, po ti marë zëtë një, i thotë, ti arë djalit. Po e mure djalina, Aristidin, po e mura. Po pëse se mure dhe gitin. Ja, mëri ka thonë, e ka ike e kalanë, e nuk ka shumë. Po ti ma mashtrove agjen, mërë, po kula Gita djalin. Gita djalja doli për i familjes, arstem, kula. Së mujtë të ti mi e marë. Debate, zote ardit, debate mas debate. Pra, gjëgjaj djalit i ka thënë djalit si pas versionit tuaj që mamaja të ka braktisu. Po. Stalane, anë e gjithë shfarë asho. Pra në basë vitit 2005 nuk e patur asë një kontakt me dhe. Ja, kena kërku zote ardit në për njerës, ka që kam full me njerës, o zote, vetë tanë, më thoshin, nuk kena qa me dëma, kur së fletë, djalin se len me full me gjysha, se len me full me aqë, se len kallë e halën ati, se len absolutisht me full me kërkanej. E kena kërku si keva të thani, kena që njerës se shpia, nuk prandan me lanë me full me mu, nuk prandan. Absolutisht asë gjanë, kanë hi edhe shumë njerës për mi rrugullu kështë vlaj me vlasi me thanë, anaj, muhabeti, ka qitë muhabetin, i kanë thanë, po mirë se ti se len me gjysha, me aqë, po ti se len as me nanën e vetë, me daja që i kanë Shqipniti, ti e këndonë djalin komplet, i kanë thanë, nuk me rrëvesh dhe të ardit, veç ashtë i jemi, e kam rritun, e kam shkulluun, edhe kështë që nuk pranan. Ti ke tentuar në njerë të shkosht të takosh djalin? Po, kam tentu, bëllë, kam këndzu, pës nuk më ka jetë dhe të ardit asë kërpun. Sepse nuk të kanë dhëmë vizë. Jo, nuk më kanë dhëmë. Që është tje vizë? Po. Përse ke ardhur sot në studio? Kam ardhur zotë i ardhitë se unë nuk kisha rrugë tjetër veç. Me ndoshe për emisionin tuj, si kur thaqë, të shpes vjetë ka tje me nëjë. Edhe të e një që bani, më shkën me anja shumë shpes, madje edhe për natë. A ti shkruj, zonje se i një, a që ka të bajnë, se edhe anja, ka një djallë si me thanë gadin mushën tem, a thu, mundet me banë gjanë për me më një mua, di qka. Pra në jardha këtë zotë jardhet, që me thanë djalli tem, nëse më një gjanë e du shumë, a jeta jeme, a zemra jeme, a shpirti jeme. Kam arrit zotë jardhet me gjithë një numër telefonit, i kam shkru pa fund i shkruj, du shumë, dhe i kësha për ty. Nuk më përgjigjet, nuk më përgjigjet. Sa vjeç është djali sot? Sot është 25 vjeç. A i dhe u martua? U martu, ka marrë një vajzë shumë të mirë, po nuk e njofë, kam dëshirë dhe të me njofë, po e ka badasmen, pa gjysha, pa aqë, pa halë, edhe ona jeme është në Shqipni daja teze. Ndërko ti di që dhe pak dhe do bëhesh gjyshe. Po, qa marrë vesh në për tjerë, se po. Ashtë të vërtit. Gjitë, ti ke dashur të zgjidhësh në të gjitha mënyrat, ma dje ke kërkuar edhe një avokate. Po. Qëfar ndodhi pas kontaktit me avokate? Ja të reguva ta në gjonat ishë si jam të të regu ty. A jam tha një histori e dhimshë, tha Gita do të nëjmaj, tha do të bajnë gjithë shka për ty. Do të shkojmë bashkë të zonja ini, do të shkojmë të... Arditi, papa më ka thanë vetë. Nuk vazhdu me nja dy vjetë me te, më thirtën shkoder, pish nga kafe, do të bajmë shodë, do të bajmë ashtu. Por nëse ishte avokate, përse duhet të qonë të gëzonja eni, kur mund të zgjitë të ve? Nuk e di se që apate është dy vjetë, a janë nuk u shkotë si me thanë, se që ka pati, se si, asë nuk e di, vetëm se nuk komunikanë ma me mu.
Dhe tani ti erdhe këtu thjesht se doje të tregoje këtë histori me dëshirën që do dëgjonte djali dhe të kishe mundësi të komunikoje edhe me zonjën Eni që po, të ndihmonte. Po, edhe me zonjën Eni kam pas shumë dëshirë. Po prap mendova thash hajti herën këtu, mandaj çfarë mund të ndihmoni ju e çasho. U deri këtu mund të ndihmoj, sepse të hapim derën e programit, ty dhe kujdo tjetër që ka nevojë të tregoj, ka nevojë që dikush tjetër të dëgjoj. Andaj dhe ne jemi këtu për çdo njërin që do të ketë këto nevoja. Ndërkohë, personi që do të ndihmoj, ai person zemre, jo vetëm për ty, po për të gjithë, e ka dëgjuar tashmë të gjithë historinë tënde dhe shiko pak përballë ekranit se kush ndodhet në anën tjetër të murit. Përshëndetje, zonja Eni. Përshëndetje, Gita. Kënaqësi. Oh, falenderoj shumë. O, zot, sa shumë kam mendu, o, zot. Kënaqësi e dashur, kënaqësi. Shumë faleminderit. Sigurisht edhe emocion. Unë të falenderoj e para një herë që më bëre pjesë të këti programi. Si kundur dhe unë, si çdo shqiptar që e ndjek, emocionin e jashtëm, që ne vendjekim në televizioni, nuk qënë ka njësoj me këtët brëndshmin. Unë sot jam ndryshe, me një emocion tjerë zakonshëm, sepse para nuk e dija se kush më ka ftuar, dhe dyta tani që dëgjova historinë tënde, vërtet, më ke mallë ngjyrë shumë. Unë dëgjoj shumë histori, si kundër edhe ju më keni parë, por histori si tuaja, të them të drejtën, janë histori që të godasin shumë. Dhe bërë një krahasim shumë të bukur, sepse për post kësaj që unë jam që juve shifni, unë jam nën. Edhe ju thatë shumë bukur që si kundër zonja Eni ka një djalë, edhe juve keni Aristidin. Nuk ka fëmijë që të dëgjoj nënën si çfolet ti, edhe mos t'i vi një përqafim prej ti. Kështu që unë besoj shumë që Aristidi po na ndjek, dhe që nuk e di, besoj shumë që do të kemi një thirrje, jo vetëm telefonike, po pse jo, në një mesazh tjetër për ty, me Arditin së bashku, këtu të kesh Aristidin, dhe unë t'je me ty andej, për të parë këtë përqafim kaq të ngrohtë. Faleminderit, zonja Eni, jam në një, si me ta thanë, jam shumë e stresume, shumë e ashtu, që me thanë, nuk e bëj një orë gjumë natë. E di. Po, prep si prep, unë e ndjej se djali jem dënë. E ndjej. Po, të paktën e qetë që djali është mirë me shëtet. Po, është mirë edhe... Ka krijuar një familje, do bëhet prindë së shpejti. Po. Dhe pse jo do të ndjej këtë mungesën që ti ke për të. Edhe i shkruj... Dhe ai do bëhet baba. I shkruj ta në kohën, i tham, ma këthë një përgjigje. Aristid, i tham, ma këthë një përgjigje. I tham... Dele me shupën, nuk e merrat mundimin, nuk e di se pse, se qka e nalë, se se qa e pengon atë djallë, se djallin e kam shumë të mirë, ashtë originali i babës vetë, ashtë originali edhe unë, pra na e kam bime shumë të i djallë, se më dëne mendojnë, si kurse e mendojnë, edhe unë atë... A tjetër që të do, ta mendosh në shdo moment ka i të do, po ndosh të janë kushtet, sila ka i nuk arin do të... Djallin ma kanë largu padrejtësisht. Me mashtrim të malë, tesh edhe atje ma kanë mashtru atje në ata mënyrat e tëne. Edhe kështë që shumë keca e kam, ashtë... Me gjitha të ti nuk do reshtë asë njerë së kërkuari. Marës nuk do të përshoj, ja kam shkru edhe... Rruka që ti gjithë e sot, besoj që është më e duhura, sepse po i fletë me dorë në zëmër djali tëndë, në përmjet një emisioni që besoj që për cilë vetëm mirësi dhe dashuri. Sojani, për tej... malit për te i dëshirës e nënës, tashmë ligjërisht, Aristidi është majoren dhe këshu që i vendosë gjërat vetë. Cila mund të ishte endima juaj? Unë ju drejtova ekskluzivisht ati, sepse jemi në një mosht ati që Aristidi pavarësisht historisë dhe si ka vajtur, sot është vetëm aji që vendosë. Këshu që duhet bindur aji, nuk mundet dhe s'kas një rrug tjetër, përveç se faktit që ne duhet të gjem një rrug për të komunikuar me të, ndoshta dhe për të kuptuar pse a i qëndron largë Gitës. Kështu që unë i them Gitës që si kundër kundrejt çdo nëne, do bëj maksimumin tim, pa diskutim, dhe i bëj një thirrje Aristidit në përmjet këti emisioni, po pse jo ndoshta do të kemi mundësi edhe në atët të cilën neve e kemi rubrikën më vonë, dhe në ditët në vazhdim, të
t'i bëjmë një thirrje në vazhdimsi. Aristidhi dhe çdo djali që mund t'i ketë ndodhur e njëjta histori, nëna është nën. Kushdo që mund t'i jetë qëndruar në krah, nën nuk i bëhet asnjëherë. Gita, mund të shkosh të takosh zonjën Eni me grusht veç. Po e prishim që për të mbodhin, sepse si dy nëna. Faleminderit shumë. Gita, ishte shumë kënaqësi. Kënaqësi e vërtetë. Jemi së bashku, por edhe emocion njëkohësisht. Patjetër. Patjetër. Jo, do bëj maksimumin. Faleminderit zonjë. Patjetër. Kam shumë besim zonja Eni se kur futeni ju në mes problemet zgjidhen, kështu që unë uroj që të ndodhi ajo që ndodh gjithmonë, më e mira. Ne jemi këtu, na shkruani 0692220004, ndërkohë në ekran po shfaqen dhe të gjitha mundësitë e kontaktit që të keni me redaksin ton. Më vjen mirë që e nisëm ka një mesazh për ty me ju. Unë besoj që do të jem një këmbar për ju, por edhe për dielën shqiptare. Sukses, mbarësi juve, stafit, të gjithëve. Dhe sa bukur do jetë kur një ditë na thoni që komunikuat me Aristidin, edhe po, dhe zonja Gita që komunikoi më në fund me djalin dhe që e pranoi. Mirë, pak publicitet, ne bashkë do shihemi pas telebingos. Mirë, publicitet.